Një rastet i ndjeshëm që përfshin 2 të mitur ka ndodhur në Vushtrri duke vënë në lëvizje autoritetet të cilët kanë nisur hetimet për veprën penale dhunim. Sipas informacioneve që posedon gazeta Sinjali, gjithçka ka filluar pasi një prind kishte gjetur biseda në rrjetin social Snapchat të vajzës së tij të mitur, të cilat ngritën dyshime se ajo mund të kishte pasur marrëdhënie seksuale dhe menjëherë ka raportuar rastin në polici. Pas raportimit, policia ka reaguar me njëherë dhe ka ndërmarrë veprimet e nevojshme, duke intervistuar dhe shoqëruar palët e përfshira në stacionin policor. E mitura, rreth 13 vjeçare, është dërguar për ekzaminime dhe trajtim mjekësor, ndërsa i mituri, rreth 17 vjeç, ka deklaruar se kishte kryer marrëdhënie me të miturën. Me vendim të prokurorit për të mitur, 17 vjeçari fillimisht ishte ndaluar për 24 orë, por më pas është vendosur që ndaj tij të caktohet masa e arrestit shtëpiak, derisa hetimet për rastin janë akoma duke vazhduar.